Vajzës ma t'bukur ja bona s'ke po, nashta na po. Tash e ka bllok gjithka. Kosovës lypi ma shumë se sa ato në Gjermani. Të kallzoj çka di unë. Unë quhet Florentin Sejfaj, jam 22 vjeçor. Për dashnin jam gjendje një prej rejna, futboll, ping pong zakonisht ma shpesh, bilard. Nuk muj mu përputh me një, do më thonë, me një religion tjetër, a din, muslimone për mu me konë. Tash unë po studioj anglisht, ti mos me dit anglisht, a din, s'shkon kështu. Ti din anglisht, unë di anglisht, po edhe shqip muna me komuniku, normal. Unë jam Marta Harullahu, jam prej Pejës, 19 vjeçare. Po jam fakultet edukimit, për mësusa. Një 67, 68. Kur lidhna shumë me njerëz, diqysh bona, unë s'kam që me konë toksike, po vetë diqysh më intereson gjithçka për qatë njeri, e menoj që tjerët se kanë qejf sa që janë për unë. Po e kom edhe aplikacionin edhe kom profil. E kom pa që kur e kom hap, duhesh me u verifiku e nuk besoj që mundet dikush me hi me fals me bo hajgaren. Jo, hala s'kom gjetë, po besoj që tash e gjetë. Përshëndetje, hello, qysh je, Florentin. Arta. Mirë, Qa pune, që ka luve? Mirë. Mirë që vëllë, s'është keq. Najsen, najsen? Kërgjo, vëlla, ka te? Allah, që që shtë edhe unë ka pak me djetra. Sa veti ki? Sa po më jepë kështu me më kqyrë? 21, 22, 22 ti? 19. Mirë shumë i gëzof inshallah dhe një qenë i bën. Faleminderit. Qysh po duk në kështu për shumë më po? Drejt, kallzo. Mirë, s'o keq. Faleminderit shumë. Me çka mirë është që studion atë që? Jam fakultet edukimit, punoj, jam një artiste, qështu. Ti? Unë zakonisht do më thonë, punoj edhe unë prej se i vogël, mirë na do më thonë edhe në fakultet, jam gjuhë angleze studioj. Super. Po, kështu vogël vallojnë, shumë e bukur, Faleminderit. komplimente. Nëse kisha ardhur puna për shembull me të vlerësu, kisha vlerësu 10-10. Pasha Allahin. shumë. A i ki bo për terrorist? Jo. A jo, a? Se te ko kishe bombë. Mirë shumë. Faleminderit. Këta, ti... A, ka dole, prej tash një herë, prej... Arta, se e shtype butonin? Po, si, nuk më pëlqen me fol shumë në fillim, takim të parë, ndoshta për çata. Florentin, tu është mu largu se Arta e shtype butonin. Po, okej. Faleminderit, jam mirë, gjithashtu. Arta, çka nuk të pëlqej të Florentine? Nuk më pëlqej se folke shumë edhe që e pyetja, A i ki bo për terrorist? a din, s'më pëlqej. A menojnë që ka një pick-up line i keq? Po, diqysh, shumë fore e lodhtë. Përshëndetje, Përshëndetje. Aresi. Arta. Unë jam Ares Gashi, jam 18 vjet, i lindur në Prishtinë, po jetoj në Gjermani. Në Gjermani mirë në me shkollë, jam të e kry fakultetin për mjekësi. Të unë më pëlqen që jam një karakter, nëse du me bo diçka, punoj qatë sen dejsat e kry. E mirë, Mirë, ti qysh je? mirë. Sa vjet i ki? 18 ti, 19. super. A ki problem më që më i vogël? Paj, ndoshta, s'ti s'më ka ra. S'ka ro. Kështu, me punë, Po, punoj, jam fakultet. Ti? fakultet edhe unë. Çfarë drejtimi? Mjekësi, amo në Gjermani. Ah, super, nice. Ti këtu në Kosovë jeton, apo? Po, po më pej. Arta, a kishe shku në Gjermani me jetu me Aresin? Paj, nëse na kishe ecë, normal që po. Okej. E i ka ndajherë në Gjermani? Jo. Kur? Ki Jo. qef? Besoj që mujin tjetër kom me shku. A, po çka ki me shku? Me shëtit. Okej, super. Se do vend? Në Köln? Kënë. Po. Arta, Aresi ma let e ka me fol gjermanisht, sa shqip. A është problem për ty? Nuk besoj që ishë kon problem. Ose ishim mësu me fol mirë shqip, ose e kishim nis me fol edhe gjermanisht. Super. Kështu hobby a ki? Po, më pëlqen me shku në fitness, më pëlqen me pikturu. Ti? Dhe unë që ashtu me fitness, mirë në fort. Ares, Nëse kishe dalë në date me Artën, ku e kishe qu? E kisha qu si ma herët që shkom thonë, në park kam qef, se i në taj mes veti. Falë. Ares, duhesh me u largu se Arta e ka shtyp butonin. Okej. Arta, çka ndodhe? As Aresi nuk t'la përshtypje. Uh, jo, nuk është tipi jemi. Falë. Takimi ka doli mirë, veç të Kosovës lypi ma shumë se sa ato në Gjermani. Mu me skalu situata. Po. Unë jam Albin Shala, jam 23 vjeç dhe jam refer i futbollit. Nuk i kam qef xhelozet e mdhaja me pas. Normalisht, pa ma bo një flit mirë, problem. Qa bone ti? Mirë, që? Ti, qysh po kalon? Që, mirë. Qysh je? Mirë ti qysh je? Prej cilit vend? Prej Pejës ti. Po, a? Vrejtja parë. Sa mirë e njehni njëni tjetrin? Jo edhe shumë. E kena shoqninë e përbashkët edhe e kom pa në aplikacion dues. Edhe nuk e njoh shumë mirë, po shoqnia përbashkët na ka ra mu njoftu pak. Albin, nëse kishe dalë në takim me Artën, ku e kishe qu? Veç në park mos thuj. Jo në park, jo. Surprizë. Prej 1 deri në 10, sa po të pëlqen Albini? 8. E ty Albin Arta? 8.1. A kishit vazhdu lidhjen nëse Arta s'kish dit me gatu Albin? S'di me gatu për të kallzoj qëto. Pakës për... Okej. Faleminderit. Faleminderit. Ditën e mirë. Po. Cila vajzë e meriton këtë trëndafil? Për mu, një vajzë me meritu këtë trëndafil, do të me konë besnike edhe e respektushme. Përshëndetje. Përshëndetje, Adeja. Albini. Unë jam Adeja Turbetari, jam nga Prishtina, jam 20 vjeçe. S'po kam shumë standarde të larta, pas t'ulta shumë s'kam. Sa vjet i ki? 23. Ti? 20. Afër ko kemi. Po. Çka studion, apo me çka mirresh? Studioj juridik, merrna pak me arte, kam si hobi. Ti? Mirë shumë, unë edukim fizik edhe sport, jam edhe refer i futbollit. Ah, okej. Me qënë se koke artiste, një lule për artin. Faleminderit. Adeja, qysh po t'doket gjesti që e boni Albini? Shumë nice. Faleminderit. Albin, a po të pëlqejnë flokëdredha që i ka Adeja? Po, njëna prej kritereve të mia te një femën. Po. Albin, çfarë date e kishe planifiku me Aden? Po masi veç koka artiste, një piknik diku në natyrë. Okay. Unë po ta jap që të kuqin, masi s'mujta këto. Përshëndetje. Përshëndetje. Rinesi. Adeja. Po vjen mirë. Rines, Alia, prej Ferizajt, jam 22 vjeç, pëlqen muzika. Po, do me teksti jam i parë që u konë, i kom shkru një femnës diçka që e kom ndje qaty për qaty. Adeja, ça po na kallzon për veti? S'po di. S'po din? Diçka. Sa vjet i ki? 22. Okej, unë i kom 20. A punon diçka ose a shkon fakultet a diçka? Fakultet jo, po merrna me biznes temin që udhëheqi vetë. Për pasion e kom muzikën. Ti, për pasion ose a merresh me diçka? Po, jam edhe në fakultet në studime, dhe mirrem pak me art, pak punoj. Okej. Me art? Po. Pak më gjënësisht, a mundesh me m'kallzu çka? Um, boj vizatime. S'është, ashtu e kam ma si hobi. Çfarë lloje për shembull? Krejt llojet, s'po di. Ma shumë veç me laps. E kam si hobi. Çka të inspiron për shembull për me vizatu? Natyra ma shumë kisha thonë. Okay. Adea, ma herët kërkove që mashkulli i radhës me qenë artist. Tash e ki një artist përballë. Ma të mirin bile, s'di a gjon artist ma të furt, po s'e di. Ani shumë mirë. Mirë, Naj pyetje e ki tjetër? Um, s'po di. Jo për njëherë, s'po bjen më diçka. A të kallzoj çka di unë? Okej. Më vjen mirë. Rines, pse e shtype butonin? Shumë e ngordhë po më duket, s'e di, s'po di, hajt vetë të, s'po mund të kuptu. A mendon që ishe dash pak me liru Adejen që me pas ma lehtë me komuniku? Po, po, nëse s'don mu liru vetë, s'e di, më duket që shkon diçka, nuk shkon diçka me zor, korrë, për diqysh. S'është që kenë asnjëni tip i jemi, ama besoj herën tjetër kom fat. Përshëndetje. Përshëndetje, si je? Arta. Po vjen mirë. Arta? Po. Për sytë i paske shumë të mirë komplimente. Faleminderit shumë. Edhe ti shumë t'bukur i paske. Syta? Po. Gjelbër po m'doken. Okej. Komplimenti i parë që e kom marrë për sytë. Ki naj pyetje m'ja nis une mas pari. Okej, nësja? Me çka merresh Arta? Jam fakultet edukimit, edhe punoj me thoj, ma shumë si hobi. Okej, me thoj? Po. Po, po, më pëlqen. Kam që kam biznes të vetin, më pëlqen shumë. Një red flag për djemt? Që nuk punojnë normal. Ah, sik, sik, që red flag shumë pa lidhje. Për mua është higjiena, se nashta s'më vete. Te një femën red flag është higjiena, sigurt. Për tjera Arta, përballë e ki një artist. A të pëlqejnë artistat? Po. Okej, çfarë artiste? Uh, Piktort, këngëtart, okay. të cili. Reper, masa. Okay, nice. Po kam qef me eksperimentu me shumë sene, po me njerë si, njerë për njerë si reper, po. Rines, ma herët nuk të pëlqej Adeja se ke shumë serioze. Qysh po doket Arta? Po, ma buzëqeshur, ma pozitive, normal. Ma shumë më pëlqen, tamam. Ty Arta, qysh po doket Rinesi? Uh, mirë, po më pëlqen deri tash. Nëse serioz jam kështu, po kështu ma i garegji jam, ma funny. Po normal, tamam fiks, në fillim pak ma me ma Po s'e di, di qysh edhe bash në fillim menjëherë m'u lëshua shumë weird, s'e di. Qato? Pak ma shumë dej sot njoftuesh me dikan, dej sot çelesh, dej sot qështu. Rines, çka po të pëlqen tjetër te Arta? E, kesh një për buzëqeshja tamam. Faleminderit. Arta, ty çka po të pëlqen tjetër te Rinesi? E, po më doket i qetë, e, po din qa me fol, Pak a shumë po. edhe qysh kallzova sytë. Okej. Prej 1 deri në 10, sa xheloz jeni? Përgjigjuni barabartë. Një, dy, tre. 11. Rines, a të pengon xhelozia? Jo, ma merr menja nëse s'ki xhelozia në sen, s'të pëlqen heq e di qysh. E ty Arta, a të pengon? Ndoshta pak, a din me konë kështu ekstreme, s'kisha mujtë ndoshta me duru. Normal, normal. Po ma shumë edhe e mojmë veti, so jam xheloz e sene, po pak a shumë e tregua so jam. Nëse nuk e shtypni butonin edhe 3 sekonda, boheni match. Një, dy, tre. It's a match. Edhe mu.